Kështu që ideja është si ta çosh një femër në orgazm, pyetja. Pra, si ta prishësh një femër? Përgjigja ime është shumë e thjeshtë. Pyete. Seriozisht, pyete. E di që të duket shumë e çuditshme, po në rast se nuk e pyet se çfarë i ndjehet mirë, se çfarë i pëlqen, se çfarë do, se çfarë lloj stimulimi i pëlqen, çfarë ndez dhe sjell në qef, nuk e ngatadish. Do me thënë, çdo femër është e ndryshme nga, nga femër, do me thënë, çdo femër është unike, pra nuk jemi të gjitha njësoj. Dhe unë e kuptoj që shkoni në Google për shembull dhe i shikoni ato që jep Google-i ose shikoni porn, edhe mendoni që ajo femra në thymë porn është kështu që jepi vazhdo, më shumë, më shumë. Ajo nuk ankohet, do më shumë, e do sa më të mahtjet e mundur, është gjithmonë e lagur.